Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Me emrin e Zotit gjithë mëshirshëm më shpëlotit. Fillojmë derset e të mërkurës me temë ose libër të ri, e që ka të bëjmë me librin që kemë pranë vetes, etika dhe normat islame. I autorit Hoxha Efendi Mustafa Terniqi, e që ky libër është i përpilum por gjitha shtresat e besimtarëve, po marrë parasysh a janë të lexueshëm shumë në aspektin fetar, apo janë më pak të informuar, është i thjesht, elaboron temën e caktuar që ja ka vënë titullin dhe e pason atë temë me shpjegim duke përmend hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasallam për atë temë dhe më pastaj ja jap një shpjegim të shkurtër se çka përfitojmë prej temës dhe haditheve. E që libri temat që i ka kaloj 100, i grumbullon në vetën e vetë mbi 1000 hadithe. Pra ka mjaftu që me shpjegu temen, si pas fjallet e pejgamberit Zotit alayhi salatu wasallam, duke dhënë në përfundim çka përfitojmë prej haditheve, që me e kuptua çdo njoni nga lexuesit pa marrë parasysh çfarë moshe ka. Dhe ky libër çfarë libri është, ka të bëjë me etikën ose mirësjelljen mes të besimtarëve dhe mesin e njerëzve. Pse është në këtë temë dhe a ka libra tjera në këtë temë, apo është në gjuhën shqipe thuje se i vetmi në këtë formë? Përgjigjja është se ky libër i formuluar në këtë formë është libër unik gjuhën shqipe, pra i vetmi. Ka libra të ngjajshëm, për dietarët më hershëm, që janë përkthyer në gjuhën shqipe, sikurse është Riyadus Salihin, libër me 2000 kusur hadithe, e që në te ka tema ndryshme, mirë po temat që janë atë libër me hadithe, kanë të bëjnë edhe tema mes besimtarit dhe Zotit ti, mes ti dhe Allahut dhe krijuesit, dhe ka tema mes njerit dhe njerëzve tjerë. Ndërsa ky libër është grumbullu vetëm në pikën e dytë, besimtari dhe tjerët, pra për njerëzve. Nuk ka tema mbështetja në Zotin, devotshmëria, frika për Zotit e kështu me radhë, sepse kjo është një temë e dytë. Dhe ka premtuar autori sikurse në hymje, në parathonit të librit, se në të ardhmen ka për të përpiluar një libër të dytë, e që e ka atë grumbullim dhe atë synim. Tani ky libër neve na përkujton se besimtarin këtë botë, aja që lyp feja prej neve janë dy rrafshe. Ate që Zoti e lyp prej neve janë dy rrafshe. Në ne, në lidhja marrëdhëniet besimtari dhe krijuesi i tij. Në ndë besimtari me besimtarët e tjerë. Besimtari me besimtarët e tjerë. Pra sa fusha na i lyp feja, sa obligime na i lyp Zoti, pra në dy kategori. Na dhe Zoti, na dhe njerëzit tjerë. Nuk ka diçka tretë. Dhe më pastaj vjen shpjegimi. Çka kem obligim na përballë Zotit karshi Zotit? Obligimet, adhurimet, shtyllat e fesë, shtyllat e imanit dhe obligimet e zemrës ose adhurimet e zemrës, sikurse është mbështetja, frika, shpresa kështu me radhë. Dhe çka ndërlidhet në fushën e dytë mes neve dhe krijesa? Mirësjellja. Mirësjellja, fjala e mirë, vepra e mirë, çështja e borxhit, çështja e kthimit të borxhit, çështja e familjes, çështja e musafirit e kështu me radhë, pra janë një numër i madh i temave që kalojnë 100. Dhe ky libër ka të bëjë me këtë fushën e dytë. Pra ne si besimtar, çysh do të me kanë me besimtar tjerë dhe me njerëzit tjerë, që është edhe jo musliman. Dhe pa humbur kohë po himi në temën e parë, e që temën e parë ka filluar nga mëngjesi. Pra njeriu kur zgjohet në sabah, çka ka obligim? Më pastaj vazhdon me etikat dhe sjelljet dhe normat gjatë ditës dhe gjatë natës. Temën e parë ka titulluar etika e zgjimit nga xhumi. Pra, besimtari kur qohet për i gjumit, çka lypet me besimtarin me vepru? Janë këto pika në vazhdim.
e që i ka grumbullu në 5 hadithe. 5 thonet pejgamberit alayhi salatu wasallam. E para, transmeton Hudhaifa se pejgamberi i Zotit Muhammed alayhi salatu wasallam ka thonë, kur ai binte me flajt, ka thonë bismika Allahumma amutu wa ahya, dhe kur zgjohej nga gjumi thashte elhamdulillahi ledhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Pra pejgamberi i Zotit kur ka rënë gjumë, i ka bë disa doa. Dhe nëse ju kujtohet, jo shumë larg kohë kemi folur për doat para gjumit. Dhe një prej tyre është kjo doa, e shkurt. Bismika Allahumma amutu wa ahya. Me emrin tënd o Zot edhe jetoj edhe vdes. Sepse njeriu kur bjen në gjumë, pse pejgamberi i Zotit për ndërlidh rromjen në gjumë me vdekjen, sepse than pejgamberi i Zotit në raste të tjera, në hadithe të tjera, që njeriu kur vdes shpirti i tij ngritet. Nëse do Zoti e kthen, nëse do Zoti e merr, dhe vdes njeriu në gjumë. Pra, vara për përcaktimi se kur e ka gjelin. Dhe këtë ne akutën pejgamberi i Zotit që njeriu kur bjen në gjumë, është gjysi i vdekur. Pra mundësia me vdek kur bjen në gjumë është më e madhe se sa mundësia gjatë ditës, edhe pse të dyat janë caktim. Këtë nuk ka diçka ndaj mundësi më e veçantë. Tani po na mëson doan se çdo kush prej neve kur bjen në gjumë me përkujtu që të përkujtim. O Zot, me emrin tënd jetoj edhe me emrin tënd vdes. Na tani nuk jemi të shkuar në vdekje të sigurt, sikurse njeriu mendon që kur shkon luftë shkon vdekje të sigurt. Ha? Mirë, po na shkojmë në gjumë. E pse me bë këtë do, o Zot, me emrin tënd edhe jetoj edhe vdes. Që me ta përkujtu se gjumi është gjysma e vdekjes, ashtu që thot populli, sepse nuk është që është transmetuar pejgamberi i Zotit, mirë po, një traditë që e përmendin njerëzit shpeshherë, duke u bazuar në atë se ngritet shpirti. Ndërsa kur zgjohemi nga gjumi, çka më thon? Themi elhamdulillah. Ty ta kanë madhërimi o Zot, dhe ta kanë falënderimi ti i cili mari ktheve jetën masi që kesh vdekur. Dhe tek kjo kthimi. E shihni ndërlidhjen para gjumit dhe mas gjumit. Ndërlidhja me vdekjen. Që njeriu çdo herë që bjen gjumë thotë këtë doa të shkurt. Dhe është mirë që më mësu përmend prej tani, sepse është një rresht kur bimi në gjumë, po edhe kur zgjohemi nga gjumi, gjithashtu një rresht i shkurt me falënderuar Zotin që jemi zgjuar. Masi që kemi qenë thujese të vdekur. Dhe kjo gjithashtu kjo na kujton se gjumi pas ka një përkujtim dhe një ndërlidhje me vdekjen. Dhe përfundimi cili është? Përfundimi është botën tjetër. Dhe tek ti është kthimi. Tek ti është ringjallja në ditën e gjykimit. Pra çdo njeri pe besimtarë, çdo njeri pe neve kur vjen gjumë thotë që do, normalisht se i bjen mend për vdekjen. Çdo njeri që thotë në mëngjes këtë don e mëngjesit, i kujtohet se gjatë ditës me kon më i ujton. Se kështu pra është jeta. Besimtari, sikur se thotë pejgamberi i Zotit, kur vdes, keni me vdek ashtu që shbeni në gjumë. Dhe keni mori në gjallë ditën e gjykimit. Pra është një farë ndërlidhje mes gjumit edhe vdekjes. Sepse sikur se bjen njëri në gjumë, e humb vetdijen, e humb koncentrimin, e humb lidhjen me këtë botë, as nuk shem, as nuk ndëgjon, çfarë është vdekja. Dhe mas kësaj çka pason ringjallja. Dhe këto dy doa na bojnë këtë ndërlidhje. Doja e gjumit, o Zot, me emrin tënd po vdes e po qohëm. Nëse më jap jetë më uçu do të thotë. Në mëngjes thuaj elhamdulillah që uçova. Ma dha Zoti edhe një shans, edhe një ditë, edhe një mundësi, masi që kesh vdekur. Po përfundimi i doas dhe tek te o Zot është ringjallja, tek te është kthimi. Me na tregu se prap ne jemi të vdekur, pa çfarë kemi vdekur. Po esenca e krejt jetës çka është? Ringjallja në botën tjetër. Sepse atje nuk ka vdekje më. E dyta, transmeton thotë Abu Huraira radhiyallahu anhu se pejgamberi i Zotit ka thonë, e kur të çohet muslimoni nga gjumi le të thotë: Elhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. Pejgamberi i Zotit këtë thonje, që shpo përmend sahabia shumë i afërt me pejgamberin e Zotit, Abu Huraira që ka shoqëruar 3 vitet e fundit pejgamberin e Zotit gjithherë,
Po thot, ka thonë pejgamberi Zotit, ti o musliman, kur qohesh për i gjumit, thuj. Falenderimi ta kanë Allahut madhrum, i cili më dha shëndet në trupin tem. Pra nuk u qohaj smut. Dhe çaj bën ky kuptimi nuk u qohaj smut. Shumë pej njerëzve që vujnë aspekte psiqike e kanë më të rënd mëngjesin. Qohen më pak disponueshëm, qohen më shumë të mërzitur, qohen më shumë të lodhën. Dhe pejgamberi Zotit për na mëson këtë dua që me kon falenderues. O Zot, ty ta kam falenderimin që me mëshirën tonë dhe fuqinë tonë mu më zgjove i fuqishëm dhe i shnosh. Dhe ma ktheve shpirtin. Dhe nën tre, më dhe hapësirë dhe mundësi me të përmend ty. Pra njeriu kur qohet në mëngjes, e thotë këtë dua. Po e din edhe kuptimin. E mëson kuptimin? Pra hadithi i dytë ka këtë kuptim. Çka ka kuptimin? 3 pika kryesore. Elhamdulillah që u qovash në shemir. Se me u i smut, nuk e shijon jetën sa duhet. Prandaj është mirë që jo është mirë, po është obligim që besimtari i shnosh me falendërues Zotin pse është i shnosh. E jo kur smuhet o Zot shëram. Pra çat herë din që valla edhe herë mu kthy i shnosh, çat herë ja di vlerën. Çat herë shfryzoj, sikurse plaku çat thot, a ti shabolla i herëri çka shabone. Pra njeriu kur ti ik në kohë, kur ti ik në mirësi dhe i vjen pa mundësia, e lyp mundësin. Po kur e ka mundësin e harran. Dhe sa pe mundësive ose dhuntive na i harron më shumë. Pejgamberi Zotit po thotë mësoj këtë do. Falenderoj Zotin që të ka çuj gjallë, dhe të ka çuj shëndash, dhe të ka dhënë hapësirë dhe mundësi gjatë ditës me përmend Zotin. Se nëse e përmend Zotin ti je çai i gjalli. Nëse e përmend Zotin ti je ai i gjalli. Hadithi i tretë, po thotë Abu Huraira radhiyallahu anhu që pejgamberi i Zotit ka thonë, kur zgjohet dikush nga gjumi, mos ta fus dorën e tij në anën e abdesit, derisa ta laj 3 herë, pra jashtë anës, sepse ai nuk e di ku ka qëndruar dora e tij natën. Ky hadith ka nevojë pak për shpjegim. Cili është ai shpjegim? Me para, çka ka ndërlidhje futja e dorës në anë, kurse na sot i kemi çeshmet. Pejgamberi Zotit ka folur për atë kohë dhe për çdo kohë që njeriu kur don me u çon në mëngjes dhe e merr abdesin për me fal sabahin. Nuk ka çeshme, sikurse tash i kanë këto vikendicat ose stygat, banan jashtë dhe nuk ka çeshme, e supozoj, ose është në piknik pra jashtë shtëpisë dhe ka me marr me naj kofe ose me naj taz ose në gjajshëm. Kur qohesh po thot në mëngjesën sabah kur qohesh për gjumi, jo gjatë ditës, po në sabah kur qohesh për gjumi, mos e fut dorën në anë, me marr ujin mi la durt. Po derdhe pak prej kofes në dorë, shpëloj durt deri në nyje 3 herë, me pastaj fute dorën edhe pastrej gojen, hundën, pastrej syt edhe me abdes. Pse kështu? Sepse po thotë pejgamberi Zotit natën kur flan njëri nuk e din se kush e në dorën e tij. Pra ka mos i mor pa pastërti. Pej trupit. Mirë. Pjesa kuptuese e treta. Çfarë ndëlidhje ka kjo thonë? Pse kjo thonë është përdor? Sepse pejgamberi Zotit po ndalon. Pra mos e fut dorën në ujin, në kofën, në tazën që e ki, nëse detyrohesh, nëse s'ki qesh me fjala, mos e fut dorën kur qohesh mëngjes pe gjumit, sepse është e papastër. Edhe pse ti nashta në shikim të parë nuk e shikon ai pa pastërti, mi po është i papastër kuptimisht. Dhe fjala e pejgamberit mos e fut dorën domethënë ndales. Çai bën kjo? Ke bën njëra prej dy opsione. Nëse njeriu e fut dorën në atë kofe që ka ujë, ose e bën të papastër ujin dhe mos e përdor për abdes hiç, ose të papastër nuk e bën, por nuk është etik dhe hyn gjëna. Pra e thën urdhrin e pejgamberit Zotit dhe hyn gjëna. Sepse pejgamberi Zotit po kujdeset për pastërtinë, po kujdeset për besimtarin që mos me përdor me dorën e papastërt kur merr abdes. Mirë, po në kohën që jem na,
Kena ndodh neve shumë rrallë. Pse? Sepse kemi mundësit, jenë kushte, sidomos në përshpia, po edhe na i herë nëse dalmi jashtë shtëpisë në piknik ose në gjajshëm, zakonisht ka me shishe, dhe në shishe s'munësh me fudorën, po edhe dhe është ikje pe kësaj mesele, pra është një farë lehtësimi, po kjo është përmenet edhe ka përmenet autori sepse kjo përmenet që ka ndëlidhe me sabahin, me zgjimi nga gjumi. E çka përfitojmë na praktikisht, edhe pse i kemi qeshme të shpe, mas pari kur që unë për gjumë, mas pari lojdurt. As mos ha, as mos pe, as mos prek, mas pari lojdurt. Po deri nyje, më pastaj i vepron veprimet. Këtë pra mëse pejgamberi Zotit sepse dora po thotë është mundet me qenë e papastër. Kështu iki këtij dyshimi dhe mas pari çka të veprosh kur qosh për gjumit, lojdurt. Këtë e mësoj. Kurse besimtari qohet me ngjes mas herti, me hor sabahin, pa ka njëri që qohet ma herët para sabahit, po, sepse sabahit dimnit vjen vonë, sidomos nëse di vjen deri mas 6 hyrja e tij. E nuk lind dielli deri në orën 8, e njerëzit ka që shkojnë në 6 ose një ditë e gjysmë, ose 8:20. Ka njerëz që shkojnë në punë 5, ka që shkojnë në 6. Kështu që i ndodh besimtarit që me shku në punë, me dalë pe i shtëpis pa hy sabahi dhe me forë sabahin në punë. Çaj bjen kjo? Por dërë këtë hadith, kur qohër sabah lojdurt, tani vepra që ki me vepru, edhe e pret namazin e sabahit. Po rastin e verës edhe ngjajshme, aja që mas zakonshme ndodh me besimtarit është që kur qohën për namaz sabahit. Dhe mas pari lojdurt edhe morën abdes. E katërta pe haditheve thotë Abu Huraira gjithashtu se pejgamberi Zotit ka thonë: kur të zohet dikush nga gjumi dhe merr abdes, pra pshesh për në ndërrit pejgamberi Zotit, mas pari që qosh merr abdes, kjo është mas miri. E pa të fol sabahin ma herët ose ka sabahi kohë, mas pari merr abdes, sepse edhe i pastron durt edhe zgjohesh ma mirë për gjumit e i pastron sytë kështu me radhë, le të shpërlaj mirë hunden. Sepse shejtani qëndron natën në pjesën e sipërme pra brenda hundës. Çfarë mëson ky hadith? Ky po na mëson një etik tjetër, shtesë. Kur shohim në sabah dhe kemi me marr abdes. E krytum kena milion durt atë e mësum. Po tash po hymi drejt në abdes. Ç'a me vepru? Pejgamberi Zotit po na thot në abdesin e sabahit. Mi kushtuve mendjen veçanti hundës. Krejt gjymtyr du të mullo si duhet. Sepse nëse nuk e lon ftyrën me kufizimet që i ka, atëherë nuk i abdes. Po tek hunda, po thot pejgamberi Zotit, shtesë. Kur të fosh ujin hund, uji përpjet nuk shkon, pra duhet pak me tërhiq. Andaj po thot mundohu me tërhiq që me mri uji pjesën e lartë, sepse ku e godet uji abdesit e zhduk edhe shejtonin po edhe gjurmë të shejtonin. Sepse shejtoni po edhe rrin këtë pjesë. Mirë, me boni pyetje pse shejtoni rrin hund? Pa pastërtia. Pra shejtan kur rrin shejtan zakonisht? Në banjo, në lavabar, në gjajshëm. Dhe tek njeriu është një pjesë që e pengon njeriun çështja hundës. Edhe çështja e papastërtisë që i përshtatet iblisit, shejtanit, mirë po është edhe çështja e që ka mundësi njeriu ka pak me azgot xhumin e ngjajshëm. Dhe në lidhje me këtë është hadithi i fundit i temës i 5 që transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu se ka thënë pejgamberi i Zotit: shejtani lidh pas shafës secilit prej jush kur jeni në xhum 3 nyje. Dhe godet me dorë në vendin e çdo nyje duke thonë. Pra lidh nyje. E kem përmend sa herë. Që edhe lloji i sihrit edhe nyjet që i lidhen e gjint ose shejtant insan i lidhin nyje dhe i fryn me atë frymën e tyre që mos me zgjidh që mi bë dëm. Këtë rast po thot pejgamberi i Zotit, shejtani i lidh pas shafës 3 nyje dhe në çdo nyje që e lidh e godet. Duke thonë flaj, fle se përpara ke një not gjatë.
Ndërsa pejgamberi po vazhdon po thotë, kur ai njeri zgjohet dhe përmend Allahun, i zgjidhet një nyje. Çka do të thonë përmendja e Allahut këtu? E thot njënë për duave, njënë për dy duave që kanë ardhur. Ose thot elhamdulillah alladhi afani ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur, ose thot falënderimi tek Zoti i cili ngjalli masi kesh vdekur dhe tek ajo kthimi, ose thot donë dytë elhamdulillah alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi, ose thot falënderimi tek Ty o Zot që më dha shëndet në trup dhe ma ktheve jetën ose shpirtin dhe më dha afat me të përmend Ty. Njënë për këtyre duave, kur të thot besimtari, po thot bismillah e përmend Zotin, thot elhamdulillah e përmend Zotin, zgjidhet një nyje. Dhe kjo është mirë me praktikuar. Se do të shohim funin e hadithit. E dyta, kur merr abdes i zgjidhet një nyje. Dhe kur fal sabahin i zgjidhet një nyje. Kështu thot pejgamberi i Zotit. Ai zgjohet i zellshëm dhe i qelur në zemër. Përndryshe, do të zgjohet portac dhe i zymt. A është kjo fjala e pejgamberit i Zotit? Pra i vepron këto tri veprime në sabah, ki mu qu me gjëksin e gjanë, ki mu qu i hareshëm, ki mu qu i kfjell, ki mu qu i fuqishëm. Po bon një vakia nuk i the, i lëdh, i zëmt, se mi pas 100 kg në krah, edhe me telashe. Po çka nëse besimtari qohet, merr abdes edhe falet, po ka harru me përmend Zotin, ka me një nyje. Që i bjen kjo? Kjo i bjen që me plota, me sigurta është me hek trijat. Si të qohen sabaj qelë syt, e përmend Zotin. E mas miri me thonë njënë për aty në duava se ke shkurt, një resht. Mas miri është ajo. Me pastaj që është dhe i pastron du sikur sa i hadithi, edhe me rabdes, dhe e falë sabahin dhe i heken tri nyjet. Por ndryshe, këto nyje që i lidhen, jo është që e ngarkesa, që e psikika, që e lodhja trupore. A ke po, sonire janë kohët me sabah, sonire janë kohët gjatë ditës. Unë ka shku së dita mrapsht. Sot pej që jem qu pa fuqi, pa takat. Pejgamberi i Zotit për i përmeni dy raste. Për mi dhonë besimtarit fuqin sabah, i ka përmen dy elemente. E para, kur të besh në gjumë, thuj 33 herë subhanallah, elhamdulillah, Allahu Akbar 34 herë, po bën 100 herë krejt. Ka thonë qike Zez Fatimes. Thuj qështu të 100 herë, 33 herë subhanallah, 33 herë elhamdulillah, 34 herë Allahu Akbar. Të ne e sret jap Zoti fuqi, ma shumë se s'do me ta dhon një shërptor me të një mund. Punë shpis. E dyta, nëse i thuk të do të sabahit. Pra qohën sabah i qelë syt dhe e përmen Zotin. Këto dyja mi vepru. Nuk ka njëri i shnosh që nuk qohet i fuqishëm. E njëri i smut është e dishme. Njëri i smut vore për i smundjes. Ate ka godit diçka. Mirë po njeriu që nuk ka smundje, po e ka smundjen e përtacis, e ka smundjen e depresionit, e ka smundjen e psiqikis, e smundjen e stresit e kështu më radhë, me që to hiqet. E para gjumit më kujdes, dhe e dyta, kur qohën sabah, mi vepru shatra hapa. E përmen Zotin, merr abdes, e fal sabahin, dhe t'jepet fuqia, t'jepet takat. Këto pra është 5 hadithet që flasin për etiken e zgjimit nga gjumi. Po na, për kizat i shkurtimisht e përmanum edhe para se meron gjumë, që me thonë njëmë për duave, dhe me e bo atë dhikrin që tha, subhanallah, alhamdulillah, 43 herë, dhe Allahu Akbar 34 herë, dhe gjithashtu e kënan të spidove, kullu vëllahi felekun nosin ka 3 herë, edhe flan me këto doa, nesrit me ngjes është i plot i fuqishëm, dhe kur qohet i theth këto doa, dhe i bën këto veprime, dhe s'ka pikë dyshime si njeriu, është i gëdhi, është shumë sabah, tamam që çdo Zoti dhe i fuqishëm me arrit punën edhe kësaj bote dhe botës së që Zoti i madhruar e ka porositur.
Kjo që ka dojmë me temën e parë, e losë me Zotin e gjithësisht të na lehtëson, na mëson, do të na bëjë prej atyre që e praktikojmë, sepse ditunia dhe leximi dhe praktika dhe libri nuk ka dobi përderisa nuk e hodhmi në praktikë. Allahu Ta'ala di mas mirë, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.